1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Tek që ju mbirë se së në aji e mati së në aji ka. Ora me zëshpirë tja, ma ullu dhe. Vedas pak po blek, mirë ka ka puna klasik. Pas disa koresh, kthejemi në Kthejemi në YouTube me live. Pas disa koresh, kthejemi YouTube. Dhe shka vashka në. GG, haverat e mi, zemrat e mi, a pas zica koheve, vije live në YouTube. Përshëndetje, përshëndetje, qizmja is back, ej! Palone, mësë një zia, dhe mësë një zani. Pre të lashkëve që një minut është, qa po ta me po, mirë broma dhe urimi, mirë broma dhe urimi më blerta. Ti buzgall, hello, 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 ti buzgjulli. Në flokë, jebë maj mirë që për jërët, ku jetë, ku jetë të maj mirë, ku jetë bre të zhlueshkë, ku jetë bre... Adeve, apë nisëm në ime në marë birë, që për lujna birë? Lujna në ime në marë se. Halo më se në zonë në gjëzë të bi. Më zdinë më trovë, pëse bre? Aj, që i bojna në ishë në 50 loj, ka këna me bu ma shpesh loj, ka të bësë kam, bësët kam. Gjivëllë kam me vetë, kam me vetë, kam me vetë, kam me vetë. I need a weapon. I'm dead, blan. Si vojnë anë një që në 50 loga këna me po gjitha dead live një tube. Një një. Dhe këna dal, këna dal, këna dal, këna dal, këna dal. Shëndet e lunë që në dua, bro. Të dua jërza. You are legend për zotin. You are legend për zotin. I just wanna fly, bro. Rëni, të ajem flok a i zda not lajta me ftyrë, shu që se kam problem, am shasim që jebë ma mirë në YouTube, po apo në YouTube, po apo bënet like, ti buzgalli zda ma ime, po atë bënet like. Flok të dua, të dua. Hello chat, hello blerta, mujte me gjitha të vishë s'kej. Jem të bon trova birë. Leo, you are legend, and you are the... And you are the... Legend. Hej, palo, t'ja vej, mës falqem se t'kërset bok si babush. Pret bre, pret bre, ara më si e bëzër. One, two, three. Free for one. Lënë që? Shërë mikrofoni, birë. Pësa e birë? Një duhe kemë birë. This do is mine, bro. Oti hardhuts, hardhuts i orav. GG, ishma fëllovin, bro, lashka, se o nejmë s'ka. Ikë be vla, pash zotin, ikë lem ratë, se ti te ka ke bali. Ho, shuj. E kom dhej, birë, e kom dhej. Me ti qata në ajre, qata që po fletërujë, në birë. E në uka, gjigi, halam ku. Fart jam në gjendë, a qo, op, drejt në furë këtim. Qështë të vlashke kur t'i ki, me ti. Qo, birë, gjeta në furë, o, birë, gjeta në furë. Qa të e kini në furë, birë, për ty, birë. Në e ka, birë.
A pse bjerë shoku i mirë? Ku është kjo që pa gjurë? Ku apet shkjo? Qor, qor, fuar, qor. Fart jam legenda. Ata ka qunë a jarë mi të lunë që po gjithë. Edhe në live e ka qunë trava. Kjo që pjo thamë, bënë edhe një... Bënë edhe një follow... Oooo, ka shku push! Kretoni, ka shku push! Prit bjerë. A pëse pa mikrofon s'lluet pasarev. A i po ta fajë në lunë që zëshka lëzëm në qotë, jam më drejtë. A i po ta fajë këti farë hardhuci. Për shbet, a të lejve funde ka lëshmë të rova, a jo, jo, të na i live tjetër, e u zhite të në. Posh, lunë qënë... Që e do të me shme? Slime forward, go cash, come on. Poshë një zëtë. Ku e mërë kjo, Bob? Herë këndej, herë andej, për nuk mund që ata gjej. Pa dhe bja, pa. Që në like e shumë mitin, Leon që like. Leon që aso like api dëmbir. I ka bir, plak, ka përshka në bir. Musëm për stila. Ajt, ajt, qatë një tukë. Ajt, jash, rrëndë, smutë.
Ku bop që shumë ikë si mu e të mikë. Bad lossit dhe gëllat një tu besë madhe. Kjo e vendisht. Luva po pasha familjen. Vetë për tëtë këtë zonë jam, si të mytë dikur, vetë për tëtë. A po da me orna i kësht me luva bre. Amo ja, pasha rëtë kisha djem, kisha qelë, kësi lokal team, po më që një invite shumë, pasha rëtë. Së më pjo bojtaj. Qërë që ka krytë shtremë këti. Rëgjip. Vete e lartë përmë dhe u këtë i kam i qenë mikrofon, aufar e kam shumë, të janë only pak zonë. Qërë që ka krytë shtremë këti. Jemë mësë simë të bo nërves për vetë që të betet këtë zonë jemë se... 50 lojka, shkuj në lokal team që ilim, 50 lojka, ama 50. Pezet lojka. Lënë që akirë në birë. Për t'i vojnë e 50 loj, ka pa bësh anisëm. Qap kije bëve. A im hajtë akirëm, hajtë cilë, së një me kiju në dimem të uke. I believe I can find... Deri ti bo një lojka të pëllunaj vësa, se ti bojna 50 hina taj. Në trova cash, di jam në 3 ure diqa ku mbo live në trova. Taj dullim kësajde. I need a weapon. Team match. Let's go. Hi, Dad. Dad, what's here? Po ka dalë o më të njëri. Aranismë. Shënë e lutin, kush këni lut, shënë e lutin. Ka dalë. Qa kije bre? Qa kije? Ma mua bre mës më bë krye madhë. Djem, mës gjumë një dim, shënë e lutin krejt. Gjumë, mës më mërë mës gjutë një. Nëse, mëtë një mërë. Cover me! Ko pa slojda be vlo qaj kom shuk të slojda të eshit. Ta shim bora za verse, dy jarën kemi. Ka vene të se ku mora leku atë gëtonë nga, nështë të marrë të bëjtë.
Po pa elmeta këtu brama, se mo po pa atë kështë zime lukë se. Këtë me shtia të këtu. Ti posh mu e, bëllë si kesh. Jesus. Pas slide, Leon që e pas slide. Pas slide bje. Target down. Half of the match is over and the blue team is in the lead. O, kështë e myta janë ola plumat, Allah e. Po, mos merë almeta! Se, gjithë be që ki Leon që jam i ka qortë në irë ata vlo. Edhe në bazë një shuë edhe këtaj të majhë nashtë. Sa ki jo laper?
E çam mi mur çıtı ua, bo me di itmara ke var bıda ola. Çapan var ke var bıda ola sar. A jeti prua gjith. I just wanna fly, my friend. Nice shot! I just wanna fly. Blue team victory! new one. Pa i jeri bebo nga ta. Ka me të leon që mëre? Ku me atë mëre? A dulketa? Ka me atë mëre leon që alla i le. E pëshin leon ketë. O mango, shkruj, shkruj. Ku e më mërën gupi, e? Po, shu, ka me të limon që ma... Më ka shkruj, një që më bëllim, më ka shkruj, në snap. E qapa ato lopën e sen si bona leon që që për shpej dhe dojde dhe dhe ajne dhe dojde. Ezet, ezet. Njej do loje të bleren. Ubi një në një. Pas ka dhi telefonin. Pas ka dhi telefonin a lupa. E pas ka dhi telefonin lupa. Pse e mërë ka që dëp taj? S'kam në versën e dhe. S'kam në versën e. O fa karem të dua. O ne ju dua. Që flakrimi më më qatë.
Hej, për juve këtë sa jeni qëtu. Ajde, live jena në YouTube. Sa kërrimi edhe hajde këtë YouTube. Qërë 150 këtë jenohë me këshyrë. Mas hajde me këshyrë po, delim më në YouTube. Delim në YouTube dhe pasha familjen, bët ju bëj bejt që dëmë ju shtijen dhe ure. Edhe në YouTube flakërimi se penolin e këtë qërnallët e gjash veta. Kështë për të me një live? Kështë kështës? Leon që hajde atë të mujë birë, hajde. Hajde Leon që hajde birë se ma ke i disë situatë mirë. XXX Rage A da, po da me lu një ose një. Qështë para njështë në 30 av live edhe njështë një na në Instagram. Ha dalde, hajde, ja me që dalden, jo pashara me që dalden kuf kjus met. Që ta ashti me herbile. Qote, gjom na i rëm, ej, juve që ajeni su në Instagram, tu nge kjeni, ajde në YouTube, një që vetë jeni këtu, ajde në YouTube, shpejt. Te ki iPad view, bro, normal që... Mës hamujt, veç që pe prez vësër që t'lejtorin tënë që jep ke zër deri dje, pe prez që t'ar vësër, mës t'i një jetë zoni, gënge. Leon që, bënja, a ki alde, Leon që? A ki alde dhe, Leon? Po, ajte sen zvot e zemër, sen zvot, njëjtër, ajte se të live si. Leon që, qële i rëm mu e dhe qëti aldës, mës ma vazhde mashëm Leon që veç. Po nuk të pranoj Leon që, di e bro, nuk të pranoj. Ate se, shkëm pas ki, unë një me ta. Pas ka. A e live a? Ku i e live a? Jo mërk. Po si i mërk bro një tube ke ka, po i nga pona. Si i kur me kur kanë live, adin. Po, që sa hur nuk bëhë që vlashka. Hajde se dojt jaj ki që e bëzorë e burë. Si a ban? Me nëzim zona pa live. E? I zona bro, kam lonë zora mo, kena lujt vësës. Po, i kse po të qif mine në unë sala i le. Po të qif mine në unë sporë, se këtë ka qëfar të lash pëse. Atës fësë mërë me mënë të livartë të lëshë. Leve denë se fëmi i lejë të kramat vjatë në bëhët i kapej. Thot kem bluve se. A bluina vjen në isana, ka qa për bluina, Leon që? Djem nuk jem lidari angry vone, lidari është i buja, qa bën, tek bën, që shi mërë, që me kanë një mërë, tek i me, mërë në me të. Qa bën, tek ju bën. 2v2. Kush përna i qelë qatë njënë qëtë, qatë? Ilion që hajde 2v2 birë? Kush përna i qelë qëtë djem një rëmë? Djem. Me kanë mërë me qatë rejgjën edhe qatë altën. Me sluna për qefi, se rejgjën dëste kam. Kështë kërë rëmë djemë, bëj uve. Labinët, qëllë ma i rëmë, Labinët. Edhe qëmë i ID-at në Instagram, Lobi. Lobi, qëllë edhe qëmë i ID-at. O Leon që apë luna s'pë luna birë.
Si ja po moj, ga lost lujn, pa lujn që në... I need a weapon! Pa lujn që sa burri ka dhuj telefoni, në gjithë shumë luna po ke njeri. A ma luna s'ma lujn që. Lesa s'pë dut janë, pa luët, pe luën që në stry. Që 900 metra këtëjeva, o për familjen. Ska është të këshyrë kësajt e be. Na I kopin menin o virë, a përshkojnë a mena, ja. Okej, watch out! A, da të spelshoj menin, as njët se kam. Kom ka tut be. Lun qëllë shumë mikrofoni me vjetë. Ale unë që birë të rjurë, birë të të rjurë, birë dhe të parë në burë, birë. Asë nuk penia, sena vëllo bre. Zdi që a I në sena vëllo. Që bëpër, bëpër birë t'hinë në najë langela, najë miramarë se luva. Marked a location. Malle qyty është ti, e? A petë besi një tubë besko pashar, ti tubja për neve është të djemë. Për mu e si dëmës. E dhe travë e arta mund dyqysh. O jo.
Ua, fără, s'pa pota dë. Copia po bra. Leon çek, şöyle bir yan meta ve yetin yapıp dışı kadar dolu önünden bir an var. Dedi o abi. Diğer ama yetin. Neyse ben vurdum. Nuk vorët për i këdëve, më nësër. Ne, partnerë, Leon që, hajde bir. Pranu, jela pranu të zë, dyta këmë që e aran. Ase. GG, minë minë shpile, shokolada, minë lonqe. Minë bruda, minë brother. Ishtë pako në ku kësha morë orë mësoj mëra, mu më qitë ka orë mësët. Ej, qaj donajt e goshe, e ti, qaj donajt pove që vona test. Nishin loj ka lujna lokal djem, se i ndryshun pak lovat, sartot. Nishin loj ka mas këtoni e një dyvej. Mëzë loj ndryshun. Pazë dhe jetin nishin loj ka mënimi bobet jam. No! Po të jeve të.
Qënë e dy kërë të një klovë se ja me forget të në shumë me zabrutë shtijet një në më në duen qës në vajtë shumë po folë bi. Vetëm për ty. Vetëm për ty. Vetëm për ty. Vetëm për ty. O, flakrim, po qas po folë alivën që. Qura petë porti tim. O, laj fort jam alivën që birë. O, alivën që po ishë ma followin a birë se s'pa du me të qitë jartë. Ka, ka bëjrë. Qështë të birë ku për ngullë. Lion që atë e mërë i tesh atë birë. Se vi marrë së dy portë se më po ma thajrën Lion që. A po puma që kjo. A mi puma atë birë. Që ku t'ju më lënë tesh. Mark the location. A di vë në fly. Në forë gjithë të përshë. Mark the location. O birë shta në aroma për më arët birë me dizë në. I got supplies. Në kanë qkyje birë shta. Shta aroma të berë. Sar do do na mjau kthy. Tu sa vesh me myt kod. Vese e më step arxan të mi... Taj më të kida më. Që ajetë të mbjallë, ka bollë? Ha? A the m-m-m doket. A bot, Allah i la folë i bira. O bja ka se nga mësë vlo me të një të folë, kërpa folë i kërë. Spe ke me atë me një, po... E, në onë atë... Teka. A mund me të regu grafikat. A dere ekstrem, më vjë... Më samët. Pat nole të birë. Dhe e le a. Ok. Ta e disi birë, e kro.
fire beer. Marked a location. San Martin, you can't have to tell all of you. Watch out. Voila, bre, bom, me se prita që pëm dolin 500 por ekipe, bre, familja. Kuk! Me shtu e, me shtu që pëm dolin, allo, pa prit, pa kojtu e pëm kupin, a bur, pasha një zët pëm kupin, allo. A i keni boni që në lojka bet lujna, pa krandum, allo, se... Si pa i një tuve, allo, kërkas për jam, a pasha një zët. Ai kalzën të esha, së këmë sanë për jemë. Manzala, po vjena i kështë jetër e birë. O, për të shtim një shoqit. Nëse e shuqit që po e konë, për frenës. Ai e lajva? Mëse më shtë tjetër kam përveç angre, birë. Ai batolle, apo vjena? Na, jo. Batolle ish me njonin në lobby. Me njonin? Njonin. Psa, s'ka ka me njonin, a? Asa ti buja këne, jo. Me njohë nga përrin veç lënqe. Po një me ka... Dajde, ta e jo me... Me këm përrin të liuen që vlaqke që se prani shere që e jes një porëzit e pinguin njëri. Kushit ti që se prani në vlo. Una po për ti një me më ka gërdi që kemi në marrë për ti e ta në nga. Me dulë këtë disconnect. E jo live, a? Po... A për njën? He. A he e live? Pa. Nishtë në pëllë të vetëjan, GZ. GG. GG. Don't share. Dir Vadima. Spasirish me mejt me... Lakrim prit! Let's go! So suaj bënëm, so? Që në idiat mi, roti! Ashi, ashi. Ej, bro. Avi. Bro, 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 bro. Do me ndalesh. O, bro, më falë, bro. Bof mirë, haraka. Pansanë, këtë e birë. Qa, qa, shë, këmë dhele, ka. Të partë, kemë pësi. No. Oh. No. Shumë mërë. Tu ka falë vetë me vezi që të. E kom bledi, jam pej si të da kjerët. Por është të dizin live, para se me nëllë. Awa i keni onë sa ko i keni matë bukër në ekipës. Ash, ku shumë ma i bukër ekipës, a lënë të. Marked a location.
Edhe herë t'lashe. Unë e respektoj. Why you come right here, bro? Can you tell me why you come right here? Hello, hello, hello. Hello, bro, bro, bro. Bro, I need an abo, bro. Zeki. Why you come right here? Why do you want to die? Stop, stop right here, I will finish you. Why you come? I finish you, bro. Because you come first. Meti të dua shpirti, ja, meti, ta oz shpirtin me ta, zemër të. Mandehet meti për 5 euro donation. E gejt zemra për metin, që shoni zemra për metin. Mos më rani shë, zemra për metin, ej. A YouTube jam? A YouTube jam. Jam që një zemra për metin, ej. Që një zemra për metin. Kate. Edhe sta qafë që një link edhe këni vipo da followa për matë fërdin. Pre të lanë që, ku kesh huaj lobe dhe? Watch out! A dhe panë zërë birë. DJ me dhe panë të lanë. Pusë me dhe. Sini që të. Ma qit ka enemis me dhe. Shui bi. Watch out! Watch out! A kon njerë qane ja? Po të na. Qysh me orda bir? Nësaj dhe eqë. Dez bir. Por në marrën se. I got supplies. What's that, Yatrebe? Watch out! Three. Watch out! Se kom rro karabin gjato? Marked a location. Po mu e trënta vifësha. A të bi shprejt, bir ka po? Ades... E nuk ka lënqe? Lënqe tërë birë. Brabe, adalt ko be zemër. Pan zera kush ka kako. Kuku, pa sharëp ta qaj kom bo që ati jo, e kom ongër e lëp. Djem, kejt me shku e me a bo follow metit në trova. Zdjem a ja bëj share be linkun, a i të bëne diko share, a pëshë një qëtë link djem? Se ka blokum do këtë dubja me qitë linkun e trovas.
A ka morë se dikush ato më furin, që thash mos ma merë, nësot janë. Jo, vje, që aty e ke parë, në ki. Po t'kulturu më jenë. Qa gjujta më rënë e kënë, o, botal. Jo, e kënë, po. Do t'me shku, më morë karabinën që aty. A shto një karabinë që aty, lënë që e ke morë të bira? Jo, jo, që aty ka ka. Okej. Po vipë marë, që shë. Kët. A pjav qëtë qëtë link, ha? GG. Më shkani kejt, bënja një follow me jetit për me jetim. Kush shkani, a bën follow? Për me e meritonet notën e mirë. Kush a bën follow për qëtosh, a për me një dhe emra në live, së. Bravo. Edhe lënë që edhe iz mikrofonin, ja bën të dua. Kush të gjelë ruma? Na e të so follow, a i ko me jeti. Edhe lënë që përdo t'i përmen. Me jeti ko 320, që përse a bojna 350 follow, a me jetit. Kume bo njatë 2 muda, random, që se bojnë 350. Hadi një mërë një kërë dhe jetëm. Këna me gjëk. E, ta shi vloglimi në me. Të loj vitina. Bënë një follow me jetit kejti, nësë më lëni me jetin pa... është një 22 kod, jam. Kur t'ja bojnë atë rështë në 50, në një kod i muta, jam. Qire mëre këtë botodhën, qire? Ne, se në falë për aqë prejje. Një të rejkin disa fjallë, për... Qire s'ki një fri. S'ki një kod, që gjurë përmë. O, kështë e mura! Oj, lup! Enemies ahead! A, dhe beli unë që bashkëmejt? Hello, bro, hello, trena. Ja, nalë, nalë, vjë nalë. Jo, valoj, se mera vë mëna asnjët të kije. Lënë që të tikë që nama. Jo, lënë që. Të tikë që nama mu, lënë që. Po, unë e kom të tikë. Po, unë e karabin. Të bablok me mere do, të e i furë. Lënë që të vrasë, oj lupë. Vesh të i bëjsh të gjeshti. Mo, ej. A më i për mëna atë një të lakë njërë. A, flokë. Ej, Lunqe, vesh t'jarë kam në buru, du mës mu afrë ofrë druvit, vesh, mës misioniru aktivovi, Lunqe. Lunqe, be, off me! Alla, bre. E qërë? Do me fshi, Lunqe, birë me lu me mu, vesh për t'kallë dhe, se shtu jetu e bo bad. Gro, zona për mërni. Shtu t'i druva për mërni. Ngraj, birë. Am da një energy drink dikur, bre? Që të druva. Që nërë kjarë, gjithë. Saj forë që kësë këna. Skini forë, në që të konë që e komatë. Jebe flokë që e verë nërë. Kurse ka bolë like mërë 200 vetë, në skini bolë like, Allah ili. Hello e djarë. Kus në shpërtaj? Excellent work!
Leon çaj leshet. Ky bën xhes e pa lidhje. Po shërop të injë të lënë. Më shkon njerëz më re. Mark the vehicle. Mark the location. Mark the location. Mark the vehicle. Lënë që, të mësë ojë lupë, po budak. A je marrën vetë ti? Ebe bëllë një palja në. Mërë në maturë, në të kushë në mërë në një. O bërë sa pjumë një akonu në kupe shëllën që e mërë. Ate? Ja kom shërë të gumën që ti mu ka dokë si njëri. Su bënë një qënë lojka, në altë të tri e të maqit mu. E, qëtë, qëtë. Si, si që janë, ta, qëtë. E bërë edhe është trejë, lënë që. Ma shumë ti e këty jetë birë se këti. Mark the vehicle. Nishtë në zizidja, ha dhe për një sende lojka. Gjep ka gjithë flera për pora, bërë që të më njështë në prejshë. Gjitë në më të edhe. Ja mama, këni po followale në tropa. Se këna me post di lojva, të da të edhe këtu këna me post pak. Kena 1200 followa, mujna mi bot jam 1300. Dhe këtë followa mujna mi bot 1300. Kushe bëm follow jam, ja bëj. Ja part me një emrin se këngi nga i njo. Ua katonori, pa ndej pleuna, por follow. Ej, pështëm, Leonqe, mësë bëpik. Leonqe, për shpejt. Kupe, kupe kjerën. Esh më sjale, as t'i gjithë panzere, si që në uber. Leonqe, me bo me deke dhe ti, Leonqe, më delpe i liuje ketë. O, Leonqe! Ka far fmije i leshët, a burë. Ku për fmije i leshët? Pjeh, burë ta dhin, liuje në vlo fmije i leshët, a burë. Fa më dhejt, labinet, fa më dhejt. Floka, fan dhe e Glorex. Pa i gbe fëmija i lejtë të blot. Pa lejbe se s'me keme finisht se save kema spam e vlo, s'me bë fëmi i lejtë të ketë të vlo. Ke save kem lënë që më fëgë e gore. Lej më së rëjtë të burë. Lejbe vlo më se dhini qëta burë ja dini luj vetë vlo më s'me bë një stilja. Kam bë stila të fajn me dhe. Ua e të mësëm të. Një mlejt, kë ka bëhë ura poshtë një zëta. Po shpejt, po shkëm bre. Ultra, s'kallëzoha zemër 1414.
bora me zasë, bo njetë më nolla. Shkëm për stila të lunë që edhe dita që ka me vra, burë të aja i kështë për bëjt diqka bëgëti. Palum, lujti për kjo. Kim, parezo. A ka birë sonjeri është. Mos miram, së një. Me e të vlosh, kam bët drap. Mos miram, së një, ka orë. Sa dhe pëndar ka gjata. O bjeru i se bume bre. O bre vlo pajen ma shpejt. A i safe? Pa be bir safe, jam pa mluit ja vlo, ket. Njerëzit ma dhin tripin a vlo, a sluet mo. O, kam e push. Qipi, që që mire, se janë të luftu bi, që e myti që këtë do në të shruti. I myti bi, që këtë do në të shruti. Rui, virajte për mazë, vir. Ka lipsha. A komo? Zibira ka finish kjo, ja. Do të me pozë? Uzi jam full jam. 4.20 jam atë në full. Sina sa shko. Më do këtë bishë pas kam.
O, e që atë e morëm kejrë në ecën. A da, pa ecën. Ma tërë pasëm që ti. Mark the location. Po që ki që e mejtë ti e ka një të në qëtë. O, flok, po në... Jo, besa kam së një kështë ashtu për që e të thonë i zemrë. Që ashtë të rejtë që e, që kam ashtu të lëshka ma. Do të me di se dhe në game lab, birë s'kam heal, ajo ma që të akre për të që ke. A li vidit e të ja. Ma sënë sënë sënë, vesh të rejë në një grëmë. Që ka, për ma së të rejë, vesh. A, birë? Po, të në ka, për ma së. Po. Bira, ke njeri, a ke kërë, bira? Njeri, njeri, pa të kërë. Që drita të vëjtë, më vëllë. Njeri, kanë kërë, 100%. Ka e një stamër me të allëta, bob? A dhe shimë në orë përshë, a? Për YouTube. Bëniti ving ving. Që njerës vir? Që njerës t'i val vir? Po po po. O, birë, birë më zbë pik! O, be, birë më zbë pik, bre! Nesh, i anou ka birë një. Po, birë, e lasht lovë, birë, që ata e anou ka birë, po më sirdu me bë pik, o birë. Në kështë e pështu, o birë. Kautër, o birë. Po se e pe, birë që kënë kautër ishtu mëru, o birë, se në veç dy i porë. Pa dhonë dy i porë. Që fështë e rekenë drejtë, o vlo, ku mësë me të mjë të bishë që pas kënë e në drejtë, dhe. Ko, ko, kështë të qelë, kështë të qelë rruma mërë, e? Aj, me da taj. Ti, rabitë në dogë. Ketë rruma ka kanë të luë. Se pranaj ka lënësit. Mes mërë sa i gari kem bon. Jo loja i gori dhe s'kom bo, stila më s'të mbën. Edhe 500 herim t'u galtu stila më s'të mbën. Për videove burë për lunë që më bon. Klasik. Pa pali edhe pa bima vlo, bre. Më bo bacar, pasha lo. Dhe që me jetë skate vlo, në shpime t'ja kojt dhe lan. Që panik e që do? Më shpoja. Jo, be panik u shka me atë femën e vetë. Pa dhe? Pa dhe pa. Djem, unë e penali që t'live, shka një kejte që kjo haveri ka ka një tuk be live t'huni për flakrimi. Edhe ka dhe një luni rrumat e që kjo t'jolli, bënja një 300 falova, se t'jale është ka, kështu që kese keni djem për me i, notën e mire bo fshepi panzeri.